Halli ka bërë bashkë, të dyja të pastreja dhe të braktisura. Historinë e travestitës Angela e njohin të gjithë. Ai gjithmonë ka kërkuar një streku të fusë kokë. Në këto netë të ftohta dimri, ku krevati i saj është stori lulishtes para parlamentit, ajo e ndan me një endacake të moshuar. Janë bërë familje për njëra tjetër. Fatimia është nën e katër fëmijëve, por ka më shumë se një dekadë që nuk i sheh. Jashtë masa për mua. Kam 4 djem, kam dhe një vajzë të martuar në fjerë. Për 4 djem që janë, ata kanë ikur në Greqi, janë mbledhur gjithë në Greqi dhe asë nuk doan t'ja dim për mua fare. Për herë të fundit me fëmijët, jam darë në vitin 2003. Kur një i pasur dhe një i varfër bëhen bashkë, vështërsit përgjysmohen, dërsa kur dy të varfër bëhen bashkë, vështërsit dyfishohen. Kjo është fraza që jemi mësuar shpesh të shohim në përditshmërinë tonë. Por ja që ka dhe raste pavarësisht se vështërsit shtohen, zëmra e mirë dhe kontributin ndaj njëri tjetrit e lehtëson dhimbjen e vuajtjes. Ndoshta për shkak të kësaj, edhe historia e dytë të pastrejave vjen si një përpjekje për të bërë më të mirë jetën. Një natë ishte smur, lëmërova ambulancën, nuk na erdhi. Erdhën deri këtu, filluan tuku tabor, u tha ja bëri një doktor, tha pse thënë me ndacaket e rrugës do merremi. Angela kujdeset për Fatimen, e cila ka 2 vjet që ka humbur shikimin, ndërsa nën Fatimia siguron të ardhurat, pasi ajo lyp rrugëve të Tiranës. Ditën u ndalë lyp, se jam me verbër, nuk shoh të punoj, edhe të them të drejtën për mua rrofta dhe mbretrofta Angela Hoxha, deri sa të kem frymën unë, Angela Hoxha nuk ka për të dalë punoj natën. Njeriu i vujtor do të gjej njeriu në vujtor, i vuradorin e mora, da me thënë të drejtën, tani e mbaj afër mejet, edhe sepse këto normal është pleqeri dhe është vërtet për të ndihmuar. Tani situata e Fatimes është vërtet shumë dramatike. Të dyja së bashku kërkojnë një streh, por për shkak të paragjykimit, për orientimin seksual të Angelës, askush nuk jep shtëpi me qara për to. Jenny Karaj, drejtuese Aleancës LGBT, sqaron për mikrofonin e Report TV sfidat që has për të siguruar një streh për Angelën, edhe pse janë legët për të paguar qiranë. Momentalisht kemi shkuar në bashki, na është premtuar që gjatë muajit të dhjetorit do merret një vendim për bonusin e qiranës. Ndërkohë për të mos pritur më gjatë, sepse është dimër, Angela është në situata shumë vështira, e të flenë në rrugë, ne kemi filluar tashmë të kërkojmë për një banesë me qira, por jemi ndeshur me vështirësi që faktikisht jemi ndeshur dhe disa muaj më parë kur e përpoqëm të gjenim një shtëpi për Angelën, që është gjithmonë ajo problemi pronarëve ose stepja në momentin kur e marrim vesh për kë kërkohet kjo banesë, gjithmonë të rriqet.